diçka që është thjesht një tezë. Pra, është kjo që po kërkon Greqia sot? Po, para se të përgjigjem për këtë gjë që do të përgjigjem pa diskutim, më duhet që bisedën që po bëni aty ta kthej në shinat e normalitetit, sepse deri tani nuk ka qenë në shinat e normalitetit. Se? Ja do ta them, dhe për të bërë të mundur këtë do më lejoni të lexoj nenin 2 të Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë, i cili thot: "Sovranitetin e Republikën e Shqipërisë i përket popullit. Populli e ushtron sovranitetin nëpërmjet përfaqësuesve të tij të zgjedhur ose drejt për së drejt." Çka do të thotë? Që ta kuptoj dhe zoti Meçi që nuk është jurist, 4000 popull antar të popullit shqiptar kanë zgjedhur një antar të popullit shqiptar tjetër dhe vullneti tyre po shkelet ditën në diell në përkëm. Sepse zoti Beleri sot që flasim është në regjim paraburgimi, por prezumohet i pafajshëm. Dhe nuk është i akuzuar për vjedhje votash, siç tha zoti Meçi, por për korrupsion pasiv, që janë dy gjëra tre të ndryshme, kur vije dhe merr dhe korrupsioni është gjë tjetër. Çka do të thotë, zoti Beleri nuk po kërkon më nxitje nga burgu se janë burri mirë apo janë burri keq. Zoti Beleri thotë, zbatoni sovranitetin e popullit të Imarës. Sovraniteti popullit të Imarës ka vendosur që bashkinë e Imarës do ta qeverisë Fredi Beleri dhe stafi i tij për 4 vite. Dhe thotë, më shoqëroni me polici të betohem, sepse me polici sot kanë vajtur të Eni Çobani për të bërë show në televizor dhe për të rritë pasur klikime në internet. Me polici sot vete në kurs patente, me polici sot vete në kurs angliste, me polici sot largo zot për askënd, vete dhe në varime familjare. Që do të thotë që ligji nuk e ka të cituar në mënyrë eksplicite për të zgjedhurit vendor, por çka nuk lejohet, mund ta konfirmoj dhe avokati, çka nuk ndalohet, lejohet në frymën e ligjit. Që do të thotë, po në përkëmbet vullneti 4000 marionte. Dhe sigurisht që është shkelje e rëndë dhe flagrante e të drejtave dhe lirive të njeriu të zotit Beleri dhe të drejtave dhe lirive të 4000 marionte që të zgjedhin të lirë. Po, mirë, ka një replikë Meçi me qëse e përmënde. Do t'aja fjallën prapo, me që jemi të replika. Meçi? Zotnia, nuk kam parasysh kush është, por sa po mori... Është përfaqësuesi i Omonjes. Sa për... bukur fare. Sa po mori një pozicion, cilin unë, kur nisa debatin, e disa pikërisht në këtë pozicion. Po. Po i cënohet një drejtë dhe më drejtohet mua dhe më interpreton disa çështje që janë të karakterit juridik. Po. Okej. Dhe unë me drejtë thash, të vetme gjë që unë nuk bëj, asë në debat, është debat juridik. Pse? Sepse kjo çështje është futur në koridore të gjykimit. Pra është mandat i një institucionit tashmë kushtetus në Republikën e Shqipërisë. Po ju në moment, kur ky është debat i institucionit kushtetus, zotnia nuk ka pse më drejtohet mua duke më thënë që Beleri çuditërisht është sot në burg për korrupsion pasiv është dhe në lekësh, jo për blerje votash. Dhe zotnia merr kurajon sot të na bëj hasha një të vërtetë të madhe që ky korrupsion pasiv kishte vetëm një synim, të blinte votat. Të blinte votat. Tani aty ka një proces, tu ka të drejtë. Unë nuk e futem ti lloj debati. Bëni vuri vurën. Sepse do të provoj. Sepse madje procesi do bëhet interesant. Nuk jam unë dhe nuk jemi ne si panel këtu që kemi penalizuar Belerin. Është një institucion shtetëror i cili në të gjitha nivelet e tij, pa përjashtim, nuk ka gjveshur Belerin nga akuza që po diskutojmë për blerje votash, qoftë ky me të shoqëruarin korrupsion që quhet pasiv. Por ç'është zotrin, përpara se ministri i jashtëm i cili flet në Shqipëri për drejtat e minoritetit ti drejtohet mediatikisht kryeministri i Shqipërisë dhe ti thotë Liroma Belerin se unë nuk të hajap këtë hapësirën në Evropë, për para se ti bëjë gjitha këto, ti marrë gjithë avokat, që i ka jo pak, të futë sistemin e drejtësisë, dhe kur fletë sistemi drejtësisë, të gjithë që farë janë nga pas pas të jetë, të cilët duan të bëjnë politikë dhe duan të bëjnë atë nacionalizmin e tyre,
që për hir të vërtetës i ka tejkaluar për masat e konceptueshme tona të okay. nacionalizmi, të mos i drejtohen medias publike, po të drejtohen atij sistemi dhe unë di mjaft mirë që Bashkimi Evropian, qoftë Greqia, qoftë Parlamenti Evropian, të gjithë janë investitorët kryesorë dhe ata që kanë përkrahur sistemin e drejtësisë në Shqipëri. Zoti, debatin zotnia për hit vërtetës nuk do ta bëjmë mua. Debatin jo publik tashmë. Po. Un hoqja dorë nga debati e publik. E kuptova, lutem. Gjë të tillë me sistemin e drejtësisë. E mora vesh meçë, mos ndalemi kështu. Po, zoti Suli, ta lëm pas publicitetit përgjigjen e pyetjes së dytë, atë që tezën e Markos që është pak shumë e madhe si tezë. Nuk e di nëse është e vërtetë apo jo, po do doja edhe opinionin tuaj. Pas publicitetit, hapësirës publicitare.